Bëhet fjale për një nga çështjet si person në DNA apo si është termi tamam se nuk e di. 2 orë pasi qëndroi në SPAK, Artan Lame nuk tregoi për çfarë u thirr dhe për çfarë pyet. Edhe SPAK ende nuk i ka bërë zyrtare çështjen, por burime për report televizion thonë se bëhet fjalë për hetime nisur kohë më parë dhe që lidhen me zgjedhjet lokale të vitit 2019. Lame është pyetur në cilësinë e personit që ka dieni mbi legalizimet në atë kohë, por pa përcaktuar rolin e tij konkret kur drejtoi kadastrën nga viti 2019 deri në mars 2023, kohë në të cilën përkon edhe kallëzimi i kryer në prokurorinë e posaçme. Dosja në SPAK ka të bëjë me legalizimet në këmbim të votës për zgjedhjet lokale të vitit 2019. Për këtë çështje kanë rënë në pranga më 26 prill 2024, zyrtari kadastrës Dritan Stoka dhe kryeplaku i Saugut në Tiranë Agim Osmani. Të dy kanë kërkuar votën për Partinë Socialiste në këmbim të lejeve të legalizimit për ndërtimet informale të votuesve në zonën e Saugut në Tiranë. Ata akuzohen se në bashkëpunim me njëri-tjetrin kanë kryer veprime aktive gjatë fushatës elektorale të zgjedhjeve vendore të vitit 2019, duke kërkuar nga persona të ndryshëm përgatitjen e listave të personave që do të merrin pjesë në zgjedhje, duke i detyruar për të votuar ose përcaktuar mënyrën e votimit kundrejt përfitimeve të parregullta, për qëndrimin në punë ose për nxjerrjen e lejeve të legalizimit për ndërtime informale të votuesve në zonën e Saugut në Tiranë, informon SPAK. Por për këtë çështje u vendos në arrest shtëpie Alqi Hajdiku, ish juristja Luiznit, dhe detyrim paraqitje Ylli Baruti, i cili luante rolin e sekserit. Nga përgjime doli se Hajdiku dhe Baruti në rolin e sekserit kundrejt përfitimeve të parregullta kanë ndikuar në pajisjen me leje legalizimi të ndërtimeve pa leje të 4 personave me inicialet GK, NS, M dhe KD.